Marion Mitro, personi që mendohet se shërbente si një elitëse mes biznesmenve dhe vrasit Ylan Sinani, ka qenë njëri nga vartësit e kryebashkiakut Shpëtim Gjika. Ky i fundit për disa vite e ka punësuar si inspektor të inspektoriatit ndërtimor urbanistik vendor në bashkin Vlorë. Mitro ka qëndruar në marrëdhënie pune në bashkinë e Vlorës deri para 6 muajsh dhe më pas është larguar për arsye ende të paqarta. Gazeta Shqiptare.com shkruan në numrin e sotëm se Mitro njihet si militant i Shpëtim Gjikës, ndërkohë rezulton si pronari një lokali në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë, pikërisht në zonën ku vitin e kaluar u rrëzua me tritor kompleksi jon, që ishte në pronësi të Xhaferit Sufit, vjerit të Lulzim Bashës. Prej disa vitesh Marion Mitro ka punuar në bashkinë e Vlorës duke kryer funksionin e inspektorit të inspektoriatit ndërtimor urbanistik të Vlorës. Fillimisht u dyshua se ai ishte pjesë e inuk, por Gazeta Shqiptare.com arriti të kontaktojë me kreun e këtij institucioni, Zydi Dajti, i cili bëri me dije se shteta si Marion Mitro nuk e ka pasur asnjëherë në borderot e inukut. Dajti konfirmoi se ky person ka punuar në INUV-n në bashkinë e Vlorës për disa vite me radhë, por prej 6 muajsh është larguar nga kjo detyrë. I pyetur në lidhje me prishjen ose jo të lokalit në zonën e ujit të ftohtë që ndodhet në pronësi të Marion Mitros, Dajti ka pohuar se gjatë aksionit të fundit në këtë zonë nuk i kujtohet nëse kishte marrë një vendim për prishje objekti në pronësi të këtij shtetasi.